بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، ما يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، të gjitha lartësimet, falëndërimet janë vetëm për Allahun Xhel Xhelalu, i cili na bëri musliman, na bëri besimtar. Edhe e lutim Allahun Xhel Xhelalu që edhe tek ai jemi të besimtar të vërtet. Salavat dhe selamet mbi mësuesin e njerëzimit, mbi vullën e profetëve dhe pejgamberëve dhe të dërguarve Muhammed Mustafan alayhi salatu wassalam, i cili ishte njeriu që Allahu Xhel Xhelalu e zgjedhi për ta bërë pejgamber, edhe atë vullën e pejgamberëve, njeriu më të mirë që ka shkel në rruzullin tokësor, të cilin Allahu Xhel Xhelalu e lavdroi në Kur'an dhe tha: "Wa rafa'na laka dhikrak", dhe ne ty ta kemi bërë famën e madhe. Dhe e lavdroi Allahu Xhel Xhelalu Muhammed Mustafain alayhi salatu wassalam se e ka moralin e lartë, dhe tha Allahu Xhel Xhelalu: "Wa innaka la'ala khuluqin 'azim", dhe ti o Muhammed e ke një moral të madh. Pastaj salavatet dhe selamet mbi familjen e tij të ndershme dhe gjithë muslimanët të cilët e ndjekin dhe pasojnë rrugën e tij me të mira deri në ditën e fundit të kësaj bote. Të nderuar xhamatli, sot ne jam bashk ditë e madhe e xhuma, ditë e bajramit, ditë feste për besimtarët. E lutim Allahun Xhel Xhelalu që kudo që ka besimtar musliman, fukara, skamnor, nevojtar, bonjak, jetima, të veja, pleq, njerës me pamundësi, Allahu t'i gëzon në këtë dit. E ata të cilat i kanë mundësit dhe i kanë rendet dhe mjetet, Allahu në lusim që Allahu mos t'a banë prej atyre të cilat i harojmë ata që ka si kanë. Por në banë Allahu Xhel Xhelalu njerës besimtar, si kur që dha pejgamberi jonë sallallahu aleyhi sallam, bëhu një vlezër për irte Allahu Xhel Xhelalu. Të ndëruar që martli, dy festa në janë bërë bashk, dhe kjo me urdhërt Allahu Xhel Xhelalu dhe caktimin e kaderit të tij universik, i cili është pajtuar e xhumaja me një Shewal, e cila është dita e parë e fitër, e fitër bajramit. Çka mësuam nga kjo medrese një mujorshe? Me çka mund të rrëfehemi dikujna se 29 ditë një muaj të plot kemi bërë Ramazan, kemi ninue, jemi fal, kemi bërë dua, kemi pas atmosferë, kemi pas klim, kemi pas ndjenja të larta, jemi mundu me ofrua me Allahun subhanahu wa taala. Nëse do të jepej lapsi për ta shkruar në flet, për shkruje këtë muaj, çka ndive, çka pave, çka dëgjove, çka përjetove, a thu çfarë do të nxjerrësh në fletën e bardhë, cilat janë ndjenjat tua që do ti rrëfeje? Andaj rrëfeju Allahu Xhel Xhelalu. Tregoj se o Zot, u ndiva i knasht, e ndiva Ramazanin, u knaqën Ramazan, ma vazhdo edhe këta, ma vazhdo edhe pas Ramazanit. Andaj vëzër, kjo shkolle madhe cila ne e përjetuam shehru Ramazan e ledhi unzile fi il Kur'an, Ramazani është muaj që ka thënë Allahu Gjellola, në ta e kemi zbrit Kur'anin, në ta e kemi zbrit Kur'anin, qka nëzjerëm nga kjo vëzër? Nuk duhet me nashku Ramazani si një muaj i rëndomt. Andaj, shikoni dhe zë Ramazani nuk vjen me muaj kalendarik të djelit. E roke një pjesë të masit, tani e ka roke një pjesë të prillit, dhe gjithmonë vjen kështu në mes. Pse? Sepse nuk është muaj i zakonshëm. Nuk ka i muaj një 30, nuk ka që fillon të një që përfundon të 30, që jo, është muaj hanor, është muaj cili lëviz. Pse? Gëse Allahu Xhel Xhelalu ka përmend këta në Kur'an,
يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج تبيشن تيو محمد برهانن بسه هانا فيلان فوغل pastaj bate male, pastaj prap hollohet. Tha Allahu Xhelalu Ala, nuk ka më rëndësi pse bëhet çështo, po t'ja u tregoj urtësin. Pse? Që ju t'i dini vaktet, që ju t'i dini vaktet, çfarë vakti? Vaktet e adhurimit, vaktet e haxhit të Allahu Xhelalu Xhelalu. Andaj muaj Ramazani nuk ka muaj i thjesht, është muaj i madh Allahu Subhanahu wa Taala në gjatë nat, shtrihet një nat 83 vite apo më shumë se 1000 muaj, sikur që ka përmendur dietarët. Andaj sicili prej neve duhet mund dal me këtë muaj, çka nxjerr nga ky muaj. Nuk duhet me të marr gëzimin me veti, nuk duhet me të marr harmonia me veti, por me vazhdu vëzët. Andaj kitë dini se është sunet i pejgamberit ton sallallahu alaihi wasallam, që mini herë mas ditës parë të Fitr Bayramit, të vazhdohet me 6 Sheval, 6 ditë ta xhiron Shevalin. Për çfarë arsye? Për shkak se djetarë kanë dhanë pejgamberi jonë sallallahu alaihi wasallam me këto 6 ditë sikur i thotë umetit mos u nalni, mos u nitash na kena ninue një muaj. Jo, mos u nal, vazhdo pap 6. O shumë e madhe mi agjeru këto 6 ditë. Por mesajji kësa cili ashtë vazhdushmëria, rrjedh, ec, vazhdo ka Allahu Xhelalu Xhelalu. Tjetra vezër që duhet ne të shënojmë nga Ramazani cili ashtë, shikoni vezër, wallahi s'ka krijez në botë, s'ka i dashur në botë që mundet ti me të nalë nga uji dhe pia, nga haja, nga bashkëshortja jote, nga ajo që ka e prish agjërimin. S'ka krijez në botë që mundet me të nalë. Mundesh për dashnin e dikujna për njerëzve një ditë mës me hangër, dy ditë, tre ditë, ama 30 ditë mës me hangër me pinë sifir deri niftar. Qka e banë dhe zërkjo? Këta e banë vetë Zoti Xhelalu Xhelalu. E dhe zërë tani dalmi të që kjo, se Allah i mi thanë dikujna, po kam qefve që që kja gjëru 30 ditë, hajtë edhe për mu po kam qef, për hirë timin, hajtë edhe një Ramazan banë e për muë. A e banë dikush? Se banë dhe zërë. A e dinim se nuk e banë? Sepse madhështim e fjale sikur Allah u Xhelalu nuk e ka kërkush. Ramazan e ka po veç Rabbul Alemini. Ramazan e ka po veç Rabbul Alemini. Pse dhe zërë? Sepse fuqia e fjallës së ti, fuqia e madhështisë së ti, e banë që njeriu t'len dorë dhe nga halal i vetë, jo ma nga harami. E kjo shumë rëndësive zërë për neve, që do më thanë, thot i Bënkajim el-Gjozije, kur donë njeriu mi e respektu fjallën zotit vetë, jo haramin, halalin e le. Agjërimi dhe zërë plëcohet duke e lanë ujë dhe pijen nga halalin. Pra njeriu dhe zërë pelika halalin dhe kur gjos pe gjeka, që ja emrinëm Bajramin, elhamdulillah, Allah e bof kabul për neve Ramazanin. A në ka gjithë diçka? Jo. Çka i bje vëzër? Nëse ujë s'ke pi 30 ditë kur gjast ka gjithë, pse disa njës që o në peshë mësë me bo haram, une smoj mësë me bo haram? Pse smu në shti mësë me bo haram? Shkon jetë atot pa kredit, more pa ujë po shkon, ti po du pa kredit shkon. Pa buk, more po shkon këshire 30 ditë. Pa buk, tanë ditën pa buk. Kur kanë këse ka gjithë kur gjohë? Dhe zërë, nëse shkon jeta pa buke pa uj për hirtë Allahu Xhelalu Ala, a nuk ban për hirtë Allahu Xhelalu Ala me lanë haramina? Allahu po thot, a pëshifni ujin ja unala e nalët mas Ramazanit, si ja unali ujin veç rakijen, veç vjedhjen, veç kamatën, veç zinajen, veç korupcionin, veç të ligat, veç të poshtrat. A nuk ka insan vezër takat? Po ka takat. Andaj takatin në njeriu të përcakton Rabbul Alemini, jo njeri. Se ja njeri po mujka vëzër, njeri po mujka. Andaj kur njeriu vëzër e din se farzi ka arë prej Allahut, i bati let, i bati let. Dhe ti që ditësh o vëzër, ti që ditësh se si njeriu i agjeron 30 dit, si njeriu i agjeron 30 dit, dhe pastaj i thuët agjeroj edhe 6 dit, e shep së një agjeron. Cila është dhe zërë, a ju ka shku me një pësisë një agjëron njëzit edhe 6? Për nga mësëm edhe 6 dit i ka agjëru, mas, që pi nesër e ka agjëru edhe 6 dit tjera, që vali. A e dini ku është sekreti pësis agjëron? Ja ku është sekreti dhe zërë, ka dhënë djetarët, veç për një arsye, se i është thonë njëri ju të si dush. E, si ti thush njëri ju të si dush, a i thës përdu. Që shtu a njëri dhe zërë, për që ata du të me falenderu Allahun që ne ka bo farz agjërimin Ramazan. Mena i paslen Allah i mira me agjur Ramazanin. Kur ta një njëri mira, thot, a, mësi ka në miru në, se baj. E këshiri.
A kur ti thuj detyre kije, s'ka ku shkon. A e kini një dësa njerës kur e shojt se dikush familje ka njës mu falë namaz, edhe ki don me neutralizue madhështin e namaz që ka don. E, po thot, mira mu falë, na shena kundër të falëmës. Kusht tha tije që mira mu falë? Kusht ka kalëzur tije? Kusht tha që ti, qka po do me thanë që ti nuk jetë kundër të falëmës? O dhe zë nuk është mirë mu falë, o shfarëz mu falë, detyra. Ti shki zgjidhe për kësaj pune. Nuk o mirë me dhënë zëqat, farza me dhënë zëqat. Nuk o mirë me shkun haq, farza me shkun haq. Dalon kura mirë, mira kur t'kish sa da ka dishka vullnetare jepe. Tash, na qka pëthojna, mira mi agjeru dhe 6 dit. Aba kur kush nuk t'hip në qafë se si ki agjeru, pse? Se sa mo Ramazan. A dhe zë shikos sa ka pesh, urdhri Allahu Gjile Gjelalu. Ele alehu l'hukmu, thët Allahu Gjile Vala. A nuk i takon Allahu Gjile Vala me gjikue? A nuk i takon Allahu Gjelona me gjikua? A vëzër, shumë e thjeshta. A e kuptojnë në natash ata që ka nuk falen, e si krinë farzët, pëse s'pi krinë? A di pëse? Ja për ju ka dhej. Shumë e thjeshta. Se aj, se ka morë këta, se Zotje ka thonë shumë seriosisht. E ka neutralizu e seriositetin e urdhit Allahu Gjelona. Me dit aj, si kur që thot Ibn Gjauzi, e kemi pa të njerëzit, se midis Ramazanit, mi i thanë, pije be një ujë për qef, pije një gotë për qef. I dali në mend të sepi. Në i shofë njërë vëzër, doktori ka thonë, s'ka me një nuti, a i insiston me një nuë, insiston me agjeruë. E mirë vëzër, pse nuk është e njëta kur vjen të namazi? Pse kur thirë hajja alës salat, njërë dhëtë, a, tash, unë si du fana, po, a e di që kjo me e madhe se Ramazani? Kjo me e madhe se Ramazani? A vëzër, nga Ramazani dhe shkolla e madhe Ramazani, që kam sojnë a vëzër, se? Po na e ditëm, se që ta e ka po farz Allah. Ajo lecot. Andaj tha Allahu Gjilluala në Kur'an për namazin: Wa innaha lakabiratun illa ala al-khashi'in alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilayhi raji'un. Sadaqallahu al-azim. Të vërtetën e ka thënë Zoti Onjë Xhelalu. Çka tha Allahu Gjilluala? Namazi në Iran. Edhe agjërimi ka Iran. Iran ka vëzhgim. Wallahi agjërimi në Iran. Me shpesh herë në diskutime me ata që ka sa gjërojnë. Po ta jiben me më dhe të nditëmës me angër me pije. Po kjo nga kundër shnejtët e kundër asaj e kundër. Po të rrët dit, po të rrët dit. O vëzër, pse u ka lecu të musliman? Jo që ajo lecu në vetë veti. Po e ka bo urdhë i Allah u të letë. O Allah e ka lanë këta. O kri e ka Allah, për Allah e bajon e këta. Vëzër, kur bën gjërat për Allah lecuon. Qka tha Allah u gjellu ala? Namaz janë Iran. Minet namazit vi, a Iran. Ama qka e lecuon? Tha Allah u gjellu ala. Ama përveç atyre që ka i tutën Allahit, edhe e din se kanë medal për paratina. A e ki ba dhe zër, kur ti e di që kemi improvim, ti thu kjo libra e ranve, e trash kana. Pa e trash ama kemi improvim. Së më intereson sa e trash se kemi improvim. A e di cili dhe zër, tutët për trashtijes. A i cili se ka gajle se nëse ngel. Ama në njeri cili thot, o e trash e hol, du të me ka përci provimin. A e këshirë njëri dhe sa e trash? Jo, që ka thotë me ka përci provimin. Edhe ne dhe zërë, nuk duhet me thonë, a valla 5 vakt kjo, a e kjo, e kjo, o e ka po farz, e ka po detyr. A dhe zërë, kure ne e marë mi prej Allahu Gjellivala urdhin, ajo lecohet. Shikoj dhe zërë, gjithmonë shikoj i pun dhe farzët, pri ka ajshka ka ti ka obligue, mosirë ti si shpët vjen tije. A ke po ti dhe zërë, kure merë, e vladi kure merë një urdhë pi babës. A po, mundë ndosat me thonë, po hape leje. Qarë punë e kjo kërte kotë që ka të paska thonë ti. Me qka kësë në leqat punë, kërja ka thonë një detyrë baba, thotë, po me po e ranë, po baba për ka thonë. Po me baba ma ka lipë, du të mja kryje. Vëzër, nëse ka njerë njerit i venë marë, babës vetë mja këtije, fjallë, thotë, sos pa që këtë punë, a ja kryjnë, se raportin e ka, babë. Po në më në Rabbul Alemini, këtë thoje, falu, falu, që tash moskije me elan halalin, të shvish haram mësha. Shta që veç fali 5 vak, s'ka të ravija mo. A me jacija më stike, a këshami më stike, i kindija më stike. Ka thonë për nga mërë i onë sallallahu aleyhi sallem, kujti i kindija, ketë punë të mira që i ka boj gjekën. Dhe zërë, kjo nuk janë hajgare, ka trasmetuim më në Bukhariu, nga për nga mërë i onë sallallahu aleyhi sallem, kujti i kindija, pa e falë, pa arsye, ketë punë të mira që i ka boj gjekën. Kjo fjale Muhammedi sallallahu aleyhi sallem. Po mi nëse i kindija me t'ik gjegën këtë punë, me t'ik 5 vakt, Allah unë arrujt, Zotin arrujt. Ata që ka falin, Allah unë mundcof mu falin. E ata që ka s'falin, Allah unë mundcof mu këthin namaz. Ata që ka falin, Allah unë forcof kam në namaz. E ata që s'falin, Allah unë ja u lecof
zemrat e tyre mu laku ka namazi. Pse? Gjëse vëzër, është e madhe o e ra një njeri me agjeruet 30 dit. Ai nuk e di se ju ka shko shtrajca. Shtin të mira këne i bin, shtin të mira këne i bin. Po i djegën të mirat. E kur ti dhe zërë e shetë i kanë se e ka rokë pak zjarë. Qëka i dhu? Odo nalu se zjarë ka me të kalë ketë. Kështu janë dhe zërë edhe disa prej veprave. Andaj, le ta marim simin nga agjërimi. Se, po, që ata shka pëthojnë smujna, po mujkan. Agjërove, po. Wallahi nuk ka agjërimi ma e madhe, se sa ti me e bohe namazin dhe Allahu Gjellë Gjellë. Odo zërë, agjërimin ti e ke pengur nga materjet egzistencës tane. Ujin se ke pi, ujin, bukën e ke lan. A namaz shka ka dhe zër? Namaz është me mor abdes edhe mi falë dhe reqat sabaj, mi falë katë reqat të drekës. A dhe zër, është shumë rëndësi në shëshirin ton që të ngritët nivelli i konceptit namazit. Namazit dhe zërë ma e madhe sa gjërimi. Për nga meri jonë sa sellem, kërë kemi shpikua atitin Gjebrail, dhe të vazhdojnë në gjumatë të tjera. Kërë i ka thonë Gjibraili, qka islami, qka ka thonë pinga me sëlam? Shahada, shahadeti la ilaha illallah, Muhammed Rasulullah. E dyta, mas shahadetit, në të qime sëra, ta falësh namazin. E treta, vë të ti e zëka, dhe ta japër zëqatin. E katërta, vë të sumë Ramadan, ta gjërësh Ramazanin. Këtë rëndit, jë vëzër, Zotje ka bo. Kur ti ta japë dikush, një rënditje të punëve, mos janë ndroti i vejrat. Thë ju në tasosi që ta një herë, mësa një që ta. Jo. A ishka anë shef, a ishka anë manalt. A të të unë të katëve që në me masos ti muhe. Kur ti shkon dikon pun, nuk mund është mi dhona atina, qire muhe më begeni se sot me tasos që ketë pun. A i thëtë jo që ketë pun, që ta mas një muje e sot, që ketë tjetër në gjime sot. Kështu dhe zërështë edhe islami. Së mund anë me i rëndit që shdojnë anë, i ka rëndit aj. Edhe në fund ka thanë haji. Të janë rënditja. Andaj e marrëm nga Ramazani se po mundshmemi. Edhe tjetra vëllezër që e marrëm nga Ramazani shumë shkurtimisht. Vëllezër, e patë Ramazan, 2 miliard musliman kanë ninue. 2 miliard musliman anë kanë botës kanë falë namaz taravia. 2 miliard musliman anë kanë botës kanë pas fest të madhe për një muj, e cila epilogën e ka në Bajram. Kanë zëmë një muje. 2 miliard njerëz vëllezër janë pjesë e konsiderushme e botës. 8 miliard i ka ketë. A i pengun dikujna? A ja qajtë në kryen dikujna? A e pengun zhvillimin e dunjajës? A u qurë dikush me thane, bali më me këtë Ramazan, se së punalin me punue? A u qurë dikush ështu? Jo. Qa argumenton që kjo, vëzër? Se islami nuk pengon. Islami nuk pengon. Edhe nëse 2 miliard për një herë janë të zbatu islamin, nuk pengon. Bile, e shton zhvillimin. E shton e cimë vërbara. Kujna i pengun, vëzër? Edhe na që jena të festu tash, me qka e njësën bajramin? Me qka e njësën bajramin? Me namaz. Shikove zë si e ka rëndit Allahu Gjellola. Ani festoni, mësibani kërkujt potere, mësibani kërkujt zarar. A dhe zër ju shumë mire dini kur festojnë atë të tjerët. Ti së në fle. Ju shumë mire dini kur ka dasën dikush pikojshive. Na së në po flejnë, apse? A ka për mundësi pak mi anal. Se na një muja gjërum zbanëm kur zbanëm potere. Ti një darë së më martove, në ndaj nxere. Dhe zër, kjo është shumë mesazh i madh për neve muslimanët që du të përçojmë të tjerët. Mos bim pre e shtypes që na bën. Ju musliman kështu, ju musliman kështu ne. Jo, çka musliman? 2 miliard musliman anë kanë botës. Një muj ditë kanë bëj ibadet, taravi një muj ditë. Allahu Akbar një muj ditë. Wallahi kur kujt që kanë dhënë udhën. Kur kujt që kanë dhënë udhën? Hiç. Kur kush sundel ndonjë më thon, unë jam i dëmtuar pikëtinëve që kanë xhuru. A del dikush kështu? Jo. Hazër, në islami Allahu Gjellala nuk i pëngon kërkujna. Ma dhja kanë po kajrin. E din ata se në islam ka kajr. Islami o feja e vetë me pranuar të Allahu të bare kjo e tjala. Hazër, ta ngrisim nivelin ton të njerëzit me islam. Me thonë, që kjo e islami? Hajtë ka zoma të pëngova dishka. Qena fest keno, vëzër. Fest ma të madhe s'kena na musliman. A i kena pëngujt, dikujt jo. Bojmë bajram, përshëndetemi, shirën familjar në familjar. Bojmë fest, pa e pëngujt dikan. Kështu vëzër Muhammed a.s. erdh e kryti misionin pa i pengu kërkujna. Pa i pengu kërkujna. Tha Allahu gjelon Kur'an, wa ma arsallaka illa rahmeten lil alemin. Tha o Muhammed, vesh rahmet për njerëzit kena dërguhe. E lusim Allahu gjelovala që Allahu të naban prej i tarët Muhammed a.s. Naban Allahu gjelovala prej atyre të cilat e zbatojnë islamin në Ramazan e pas Ramazanit. E lusim Allahu të barek e vëtala që Allahu veprat e mira tona, Allahu të naban kabul.
Agjërimin tonë Allahu ta ban kabul, taravitet tona, namazin e natës, lutjet e tona, këtë gjitha veprat tona, sadakat e tona, fjalët e mira tona, Allahu ti ban kabul. Kujtë që kemi huq, kujtë që kemi gabu, kujtë që nuk kemi qenë të denjë dhe meritor në adhurim, dhe Allahu gjilval, Allahu të na fal, me rahmetin e vet na mëshiron, me makfiretin e vet na fal, me afuin e ti të shlin gjunaat tona. E lusmi Allahu gjilval, kudo në bot që ka musliman, Allahu shpijat e tyre t'i gëzon, zemrat e tyre t'i gëzon. E lusmi Allahu gjilval që Allahu të na mundson me prit shumë Ramazana duke qenë me shëndet dhe me iman, me prit shumë Ramazana duke qenë në harmoninë me zveti. E lusmi Allahu gjilval që Allahu të bareke u e tjara na mundson me jetu me islam, me u zhvillu me islam, edhe mi adërzu shpirtin Allahut me iman. E kulu qauli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wa salamu ala ashrafil khalqi wal mursalin nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'ina. Faqad qala azza min qailin fi kitabihi al-aziz ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim innallaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم انصر الإسلام والمسلمين, اللهم انصر الإسلام والمسلمين في مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين. اللهم ارحمك بيتام المسلمين وأرامل المسلمين وثكال من المسلمين. اللهم عليك بالظلمة الجبرة, اللهم أفرح كل بيت مسلم يا رب العالمين. اللهم أصلحنا وأصلح ديننا الذي وعصمة أمرنا, اللهم أصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا, اللهم أصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا يا رب العالمين يا ذا الجلال والإكرام. قال الله جل جلاله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقيموا الصلاة.